ky gjonat e veta. Lagu katër krevate, fiki cigaren në ballë, diçka, lagu dhe të vetën dhe fleti aty. Unë kam pas situatat e mia, po ti ç'ke pas, di çfarë mendoj unë për ty? Po vlla. Me hapjen e kutisë së Pandorës nuk hape dy zarfa. Ti ikën diplomat. Jo, mo dy zarfa i... Jo, a dikush... Ore, a... do jetë tragjedi me ken biondi tamam, se ne kujtojmë se biondi është për i javë këtu, a kupton, sa me të knaq ty, a kupton. Ai do rritë në fundën. Edhe për me marrë jehonin, për me marrë jehonin që isha këtu të thy rekordi me biondin. Se biondi do me çu 10 milion tash për i javë, a kupton. Po e çon ai, si të shohësh ti shtat. E kena thy ne, jo biondi. Pa biondi. Isha këtu unë. Kesh pështetu në këtu. Jo, kesh. E kena thy ne pa rregull. Tani, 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 me kena i javë këtu, me dal ti, me dal ti tani. Biletën e ke bosh dhe me marr avantazh ku ti Pandore me del jashtë. Tash përfundimisht. Përfundimisht. Vetëm me zgjidh dy lojtarë. Përfundimisht. Boba. Krusiten me ine, për Një minutë, me le, përfundimisht. Jam lojtar i fortë dhe unë. O, je gjigant e Allah. Po, dura pra, përfundimisht, ja ku i ke të dy t'i kam falë. Po, kam frikë, kam frikë se biondi. Se a di sa më thoshte, po. Kur ta takojsh Krisin, mi çon tre birra, tre birra peja. Mi ke thënë për herë? Po, po. Ja ku i ke. Biondin, Mirupafshim, vazhdo. Biondi kam frikë se tash e mrën. Ky thotë ty t'i kam falë Kristin.